Këshilli Kombëtar rezolut. Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike në mbledhjen e tij të datës 4 gusht 2023 mori shqyrtim problematikat që shoqëruan farsën e zgjedhjeve vendore të 14 majit 2023. Situatën politike, sociale dhe ekonomike të vendit ku këto zgjedhje u mbajtën, si dhe gjetjet e raportit zgjedhor të përgatitur nga Komisioni i Posaçëm i ngritur pranë Partisë Demokratike. Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike konstaton se këto zgjedhje shënojnë shkatrimin e çdo standardi zgjedhor me qëllim final zhbërjen e vullnetit zgjedhësve dhe manipulimin e rezultatit në favor të partisë në pushtet. Këto zgjedhje shënojnë gjithashtu agresivitetin maksimal të partisë në pushtet për të goditur rënd opozitën, si dhe manipuluar, bler apo shantazhuar në format ndryshme çdo votues. Në këto zgjedhje u dhunuan haptas parimet e kushtetutës dhe kodit zgjedhor, të cilin Edi Rama e shpalli në kryet e erës si kinezëri dhe e shpërfilli plotësisht. Farsa elektorale e 14 maj 2023 shpërfilli gjithashtu parimet themelore të dokumentit Kopenhagenit të OSBE-s dhe të kodit të praktikave të mira në çështjet zgjedhore të Komisionit Venecias për zgjedhjet e lira. Këto zgjedhje u mbajtën në pabarazitë më të madhe ndërmjet partisë në pushtet që kontrollonte gjithçka dhe opozitës të cilës ju mohuan të gjitha drejtat ligjore. Në këto zgjedhje u shfaq përsëri në formë më të plotë dhe të perfeksionuar fenomeni të jetë shqetësues për shoqërinë shqiptare, ai i partisë shtet dhe shtetit partiak, i kapilarizuar dhe i strukturuar plotësisht në çdo qelizë institucionale me mbështetjen dhe nxitjen publike të Edi Ramës, për të kthyer çdo zyrë shtetërore në zyrë elektorale, duke detyruar administratën publike çdo nëpunës shtetëror të saj në nivelin qendror apo vendor të punonte për fushatën dhe kandidatët e partisë në pushtet. Këto zgjedhje për herë të parë në historinë 30 vjeçare të pluralizmit shqiptar shënuan kapjen e plotë të shtetit dhe të gjithë instrumentave të tij nga ana e partisë në pushtet. Si dhe përjashtimin e dhunshëm të opozitës nga çdo garanci ligjore apo instrument kontrolli që ligji i një asaj, me qëllim final mbajtjen e pushtetit me çdo kusht nga ana e partisë në pushtet. Si asnjëherë tjetër këto 30 vite, në këto zgjedhje, manipulimi dhe blerja e votës u bën publikisht nga ana e Edi Ramës edhe me vendime qeverie, i cilin kundërshtim flagrant me legjislacionin në fuqi, shpalli, rritje pagash dhe pensionesh, si dhe përdori buxhetin e shtetit për të shpërndar bonusin elektoral tek të gjithë pensionistët. Në total, janë 867.000 votues të cilët u paguan në shkelje të kodit zgjedhor. Institucionet dhe agjencitë e shtetit shqiptar ofruan publikisht favore për dhjetra dhe qindra mijëra votues me qëllim shtrembrimin e vullnetit tyre zgjedhor. Fenomeni shumë shqetësues i blerjes votës në këto zgjedhje ishte i gjithë pranishëm në çdo bashki të vendit. Prapja kaqe gjëre këtij fenomeni nuk mund të ndodhte vetëse me bekimin politik të Edi Ramës dhe bashkëpunimin e policisë shtetit dhe bandave të krimit organizuar. Në fushatën më të pabarabart në njerë, kandidatë të Partisë Demokratike të zgjedhur nga antarësia për mes primareve u privuan nga sigla, logo e Partisë Demokratike, financat zgjedhore, emri drejtues Partisë Demokratike në fletën e votimit, koha televizive, komisionerët e numëruesit. Ankimimet e tyre apo të shtabeve tyre zgjedhore nuk u morën thuajse asnjëherë parasysh përgjatë fushatës dhe pas asaj në procesin e ankimimit zgjedhor. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe Kolegji Zgjedhor në ndryshnin e Partisë Socialiste dhe qeverisë treguan në mënyrë të vazhduar një ashmëri, dështuan të ushtronin kompetencat ligjore për të mbrojtur parimet e një procesi zgjedhor demokratik, mbyllën syt para provave flagrante të shkeljes ligjit nga shteti dhe partia në pushtet, si dhe mbajtën standarde të dyfishta
në dëm të drejtave të partive të opozitës dhe të kandidatëve të saj. Policia e shtetit u vu plotësisht në shërbim të kandidatëve të partisë në pushtet, duke survejuar kandidatët e opozitës dhe stafet e tyre, duke mos reaguar në rastin më pak problematik për shqetësimet e ngritura nga kandidatët opozitar, apo në rastin më flagrant duke bashkëpunuar haptazi me bandat kriminale dhe krimin organizuar, në dëm të kandidatëve opozitar dhe në mbështetje të kandidatëve të partisë në pushtet. Votuesit kanë qenë në ndryshtin më të madhe, ndonjëherë nga patronazhistët dhe aktivistët e Partisë Socialiste për të votuar kandidatët e saj. Këti kërcënimi i priu vet Edi Rama me deklaratat e tij të përsëritura se po votuat për kandidatët e opozitës nuk do të merrni asnjë fond nga qeveria. Votuesit u joshën me para, me tendera publik, me leje ndërtimi banesash dhe me legalizime, me licenca, me kontrata apo favore tjera natyrës financiare ose jo. Kur joshja nuk funksiononte, ata e u kërcënuan me ndime ekonomike, me heqje nga puna apo dhe me kërcënime fizike. E gjitha kjo ndodhi në nundën e policisë shtetit me bekimin personal të Edi Ramës dhe ministrave të tij. Këta të fundit ishin personazhet dorës parë në qarqet përkatëse, duke joshur, kërcënuar dhe shantazhuar zgjedhësit apo bizneset personalisht. Në shkelje të ligjit, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ndryshoi pa paralajmërim qendrat e votimit për 1.3 milion zgjedhës, si dhe u krijua kontingjenti prej 540 mijë votuesish shëtitës. Në këto kushte, Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike të Shqipërisë vendosi të mos njohë farsën zgjedhore të zgjedhjeve vendore të 14 majit, si dhe rezultatin e manipuluar zgjedhor që kjo farsë prodhoi. Ti konsideroj zgjedhjet vendore të 14 majit si procesin zgjedhor më të deformuar, më të manipuluar dhe më të dhunuar ndonjëherë. Të bëj çdo përpjekje brenda dhe jashtë vendit për të denoncuar këtë farsë nëpërmjet ngritjes së shqetësimit thellë për situatën shumë vështirë që Shqipëria dhe shqiptarët po kalojnë si pasojë e kapjes shtetit nga ana e partisë në pushtet dhe azgjesimit të gjithë të drejtave ligjore dhe institucionale të Partisë Demokratike dhe Opozitës Shqiptare. Partia Demokratike e Shqipërisë e konsideron Edi Ramën dhe qeveritarët e tij si një organizat e strukturuar kriminale elektorale që ka kapur shtetin, financat e tij, që bashkëpunon me krimin për të mbajtur pushtetin, që vjedh pasurisë shtetërore dhe me këto para vjedh zgjedhjet e radhës. E konsideron rrëzimin e kësaj qeverie dhe largimin e Edi Ramës si interes madhor kombëtar dhe prioritetin absolut politik të saj. Partia Demokratike angazhohet të bëjë çdo përpjekje për të konsoliduar dhe zgjeruar frontin opozitar, me gjithë ata të cilët pavarësisht pozicionit dhe spektrit politik e konsiderojnë Edi Ramën dhe qeverinë e tij rrezik kombëtar. Partia Demokratike fton të gjithë shqiptarët të organizuar apo jo në formacione qytetare apo politike të bashkohen frontit opozitar për të shpëtuar vendin nga totalitarizmi i narkoshtetit të parë dhe të vetëm në Europë të Edi Ramës, si dhe shqiptarët nga një qeverisje që ka si projekt të saj pasurimin e një pakice dhe largimin e shqiptarëve nga vendi. Partia Demokratike njeh përgjegjësinë e saj absolute dhe detyrimin madhor të saj si forca më e madhe opozitare të bëjë të gjitha përpjekjet për të ofruar besim dhe për të ndezur shpresën e alternativës që ajo përfaqëson, që shqiptarët të mund të jetojnë në një vend normal me mundësi për të gjithë, ku ligji dhe drejtat themelore respektohen dhe ku qytetarët vendosin të lirë nëpërmjet zgjedhjeve të tjera për ata që duan të qeverisin. 4 gusht 2023.